Një trofej I tretë më së I merituar, Teuta Basket është fituese e Superkupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj për vitin 2021. Djemtë e Detit mbyllin kështu një sezon të shkëlqyer. Ata kanë triumfuar në finalen përballë ekipit të Tiranës me rezultatin 112-108 në një ndeshje spektakolare që dhuroi emocione pafund. Përballja e dy pretendentëve kryesor si Tirana dhe Teuta, mbrëmjen e së premtes në Pallatin e Sportit Fari e Hoti, ishte një përballje e fortë mes dy ekipeve. Por Djemtë e Detit, krenaria e qytetit, u treguan më të saktë dhe më të kthjellët aty ku duhej, duke bërë të tyren trofeun e tretë për këtë vit, pas kampionatit kombëtar dhe kupës. Ashtu siç janë në të vërtetë të gjitha ndeshjet mes dy ekipeve dhe mbrëmja e së premtes, rezultoi një trofe gare shumë I fortë dhe I vështirë, por kampionët nuk humposhtën deri në minutën e fundit dhe arritën që të fitojnë. Ndeshja mbyll kështu me fitoren e Djemtëve të Detit, të cilët sollën në turës Superkupën e tretë në histori. Me rezultat të mira në Ligën Unike, fitues të Superkupës, nuk mbetet gjë tjetër veçse urimi për Djemtë e Detit, vazhdoni të na bëni krenarë.